Brenda tetorit, presidenti Clinton do të vendoset impeachment ose në akuz. Ka qenë ai vetë sot që e ka pranuar këtë përpara shtypit amerikan. Vendosja e presidentit në akuz ishte thuajse garantuar pasi majoranca republikane e Kongresit amerikan ishte e vendosur, por kësaj radhe u vure edhe tendenca e disa demokratëve, të cilët për hir të pozitës së partisë së tyre janë gati të sakrifikojnë presidentin Clinton. E ndërsa përfaqësues nga të dyja palët dhe nga të dyja partitë flasin e trumbetojnë idetë e tyre, një gjë është e qartë. Vënja e Clintonit në akuz i rrezikon atij realisht karigen presidenciale. Topim për paqen, ka qenë ky urimi i dieshëm që Madeleine Albright ju ka dhënë të dy liderve të Izraelit dhe Palestinës. Clinton i ka ftuar presidentin palestinez Yasser Arafat dhe kryeministrin izraelit Benjamin Netanyahu në një samit më 15 tetor në Washington, në përpjekje për të përfunduar një marrëveshje tokë në shkëmbim të sigurisë, e cila do të jepte fund bllokimin 19 vjeçar në bisedimet e paqes. Të dyja palët po përpiqen të arrijnë një marrëveshje sipas së cilës Izraeli do të tërhiqet edhe më shumë nga bregu perëndimor në këmbim të garancive më të forta të sigurisë nga ana e palestinezëve. Është përuruar dje aeroporti i ri i Oslos. Në ceremoninë e përurimit mori pjesë vetëm mbreti norvegjez Harald. Megjithëse është një arkitekturë dhe projekt shumë modern, megjithëse për ndërtimin e këtij aeroporti janë derdhur një shumë fantastike prej 500 miliard liretash, nuk kanë munguar kritikat e akuzat ndaj aeroportit për stilin e tij gigant, për mënyrën jo të shpejtë që do të ketë në procedurat e transportit të bagazheve, prerjes dhe vulosjes së biletave. Gjithashtu, aeroporti është rreth 45 kilometra larg Oslos. Por qeveritarët i kanë marrë qetësisht kritikat, duke premtuar se mbas disa muajsh funksionimi, ideja skandinave për aeroportin gigant do të duket një arritje.